Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, kudo jeni duke na ndjekur, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin me ju. Mirë se takohemi në emisionin Duke Kërkuar Përgjigje. Sonte me ne në studio është hoxha jonë i nderuar Sadat Rustemi, i cili do t'ju përgjigjet gjitha pyetjeve tuaja që ju tashmë i keni adresuar në postën tonë elektronike. Në emër të televizionistëve, ju uroj mirëseardhje. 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 Atëherë sigurisht pajtohesh që të lexoj pyetjen më parë e më pas ne të marrim një përgjigje nga ju. Po gjithsesi. Mirë, kjo është pyetja. Thot një televizionist, si e komenton gjendjen e umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë shekull? Ndërkohë vazhdon tutje me konkretisht thotë në lindjen e mesme, ka rënë thotë besimi apo është në ngritje? Na përshkruaj disa hadithe të pejgamberit, lavdërimi e paqja qofshin mbi të për kohrat e ardhshme. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Falemderimi dhe lavdërimi t'i takojnë Allahut Xhela Xhelaluhu, atë falemnderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. E përshëndesim Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit e më pastaj. Padyshim se gjendja që është në lindjen e mesme është në fokus dhe në qendër të vëmendjes së çdo kujt prej neve. Besoj që ka trokit edhe në ndjenjat e muslimanëve kudo që janë. I kanë ngasmuar ndjenjat e mbrëmshme, prandaj dhe do t'i përkushtohemi t'i qasemi në një mënyrë pak më të thukt, me qëllim që të nxjerrim konkluza dhe të përfitojmë prej këtyre ngjarjeve që mos të jenë kalimtare këto ngjarje, praktikisht të demonstrohen në jetën e përditshme tonën, mos të jenë vetëm si ngjarje historike që kanë ndodhur dhe si të tilla kanë kaluar, por gjithsesi duhet t'i qasemi studimit të tyre, shkaqeve, arsyeve për të nxjerrë edhe konkluza se një ngjarje e tillë historike ose ngjarje të ndryshme mund të përsëriten prapë në historinë e njerëzimit, prandaj muslimani i vëmendshëm duhet të jetë që të marrë mësime për këtyre ngjarjeve. S'ka dyshim se shekullin që e lam pas ka shënuar një regres në mënyrë të përgjithshme në vendet arabe, në shtetet islame dhe mendojmë që si rezultati i tyre ka ardhur deri në përfundim të këtyre ngjarjeve që po e shohim në disa vende në lindjen e mesme, sikur që ishte fillimi i këtij vitit që u shënua me një revolucion prej llojeve më të ndryshme, duke filluar prej Tunezisë e pastaj kaloi në Egjipt, e që tani po zhvillohet në disa vende në rajone tjera, sikur që është Libia, Jemeni, edhe Bahreini e disa vende tjera që ndodhë që dhe të zgjerohen këto revolucione ose do thot protesta të kalibrit të tillë. Mendoj se aja që farë pëndodhë në lindin e mesme është një vazhdë e ngjarjeve që ka ndodhë në të kaluarën në vendet të ndryshme botërore. Prandaj dhe, i njëti sistem e njëta ngjarje që ka ndodhë në vendet të tjera në shekuj të kaluar, po thuj se arsyet të tila e kanë pruar në përfundim edhe gjendjen në këto vende. Kështu që ne mendojmë se fundi i tyre ose praktikisht e ky shekull që gjendemi ne tani, fundi këtyre ngjarjeve është një progres në mënyrë të përgjithshme apo shënon një progres sepse kjo është fundi i problemeve të filluara në shekullin e kaluar. Mirë po, ne gjithsesi thamë që duhet të ndalemi të fokusohemi në shkaqet, arsyet e athuvall se për çfarë erdhi gjendja e këtyre vendeve në këtë mënyrë, pse po kurorizohen me këto probleme që faktikisht Shtetet islame të paktën duhet të ishin në qendër të vëmendjes të larguar prej këtyre problemeve që sot po ballafaqohen me to. Ne mendojmë se janë disa shkaqe që do t'i kisha përfshirë në mënyrë të përgjithshme, disa prej shkaqeve që i kanë përfshirë edhe vende të tjera në të kaluarën, prej këtyre shkaqeve padyshim se është sistemi diktatorial në cilin faktikisht sundohet dhe është sunduar në ato vende, apo më mirë të them do thotë dhuna dhe mizoria që është demonstruar në ato vende e ka pruar gjendjen e atij populli dhe atij vendi kështu siç po e shohim edhe sot. Prandaj dhe duke u nisur nga ky fenomen apo nga ky kriter, them se Allahu Xhele Xhelaluhu këtë gjësi e ka krijuar me drejtësi dhe ka urdhëruar në drejtësi. Në anën tjetër,
në shumë vërsete, në shumë fjalë të pejgamberit alayhisalam, por si shohim se e kanë ndaluar dhunën, qoftë në mënyrë të përgjithshme, qoftë shoqërisë, qoftë individit. Prandaj dhe Allahu xhala xhelalu deklarativisht në shumë citate, siç tham është shpreh, un po i theksoj disa prej këtyre citateve ku Zoti xhala xhelaluhu urdhëron në drejtësi dhe e ndalon dhunën dhe mizorin. Thot Allahu në Kur'an: Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas tahkumu bil-'adl. Allahu juve ju urdhëron që porosit të i përcilni në vendet e tyre dhe kur të gjykoni në mesin e njerëzve të gjykoni me drejtësi. Dhalikum yusa bihi. Kjo është porosia më e mirë e Allahut. Pra në bazë të këtij citati deklarojmë se Allahu urdhëron në drejtësi dhe bamirësi dhe porosit të qohen në vend praktikisht pra lideri, udhëheci i një vendit i cili ka marrë përgjegjësi, duhet i çojë ato në vend praktikisht po ta demonstrojë drejtësinë dhe urtësinë në popullin e tij. Dërsa në citatën tjetër thot Allahu inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allahu urdhëron në drejtësi, në bamirësi, në mirëqenie, në mirësjellje me të afërmit e juaj. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal bagh. Dërsa në anën tjetër ndalon nga veprimet e fshore, ndalon nga mëkatet dhe ndalon nga kriminaliteti, nga padrejtësia. Dhe shohim thënjet të shumta që kanë ardhur edhe nga goja e pejgamberit alayhis salam, ku faktikisht përcillen njëtat mesazhe. Ndërto po e theksoj një hadith kutsi, një fjalë të Zotit, ku Allahu thot: Ya ibadi inni harramtu dhulma ala nafsi. O robët e mi, un ja kam ndaluar vetvetes padrejtsinë. Edhe atë kam bë të ndaluar edhe në mesin e juaj, mos bëni padrejtësi. Pra, shifet se padrejtësia padyshim çon aty ku nuk ka suksese, aty ku rezultati mungon, aty ku faktikisht pastaj do të shfaqen ankesat e njerëzve. Sepse përderisa Allahu e ka ngrit këtë gjësi me drejtësi dhe ka urdhëruar ne, gjithsesi duhet të motivohet ky kriter. Në anën tjetër shohim edhe thënien e pejgamberit aleyhissalam që në mënyrë direkte flet për udhëhecit, të cilët faktikisht duhet ta mbajnë drejtësinë, por ndryshe gjithsesi do të vijë rezultati kështu çuish po e shohim edhe në lindjen e mesme, edhe në vende të tjera, siç thot tekstualisht pejgamberi sa më në thënie, se nëse një udhëheci i jepet pushteti dhe nuk e menaxhon në mënyrë të drejtë, apo e zhgënjen apo e mashtron popullin, nuk do ta shijon erën e xhenetit. Që faktikisht jep me kuptuese gjithsesi do të ndodhin probleme në advent. Si kriter tjetër shohim se prej shkaqeve ose ndërshkaqet që e sjell situatën në këtë kaos që është po e shohim sot në lindjen e mesme është edhe keq menaxhimi. Ku faktikisht jo mirë menaxhimi ose probleme të cilat ndërlidhen me këtë realitet, sikur që është korrupsioni, jo liria e plot e njerëzve, qoftë e shprehjes, qoftë e veprimit, saqë në këto vende që është për të ardhur keq, shohim edhe cungimin ose mangimin e të drejtave edhe fetare, sikur që ishte rasti me Tunizin, ku faktikisht muslimanët për të gravituar në xhami ose për të kryer ritet fetare, është dashur që me vete të bartin kartela para se të hynë në xhami, ose faktikisht ka qenë e cunguar edhe çështja e shamis, edhe shumë çka do të thotë në ato vende, e mos flas më për varfrin. Prandaj mendojmë që edhe ky është një kriter që duhet jemi të vëmendshëm, ose ata që kanë, do të thotë përgjithësi që janë të vëmendshëm, se keq menaxhimi padyshim që e sjell situatën në këtë gjendje. Në anën tjetër, ose kriter tjetër e shoh, është marrë përgjegjësive për atyre të cilët nuk janë kompetent ose që janë të papërgjegjshëm. Padyshim që edhe ky kriter është prej kritereve që Islami me kohë është fokusonte dhe ka porositë që jemi të kujdesshëm se marrja e përgjegjësive është me përgjegjësi dhe praktikisht jo çdo kush është për të menaxhuar. Kështu shohim thanit të shumta nga pejgamberi alayhiselam që i ka këshilluar shokët e tij që t'jeni të kujdesshëm që mos të merrni përgjegjësi të cilat nuk mund t'i kryeni. Në mënyrë globale, në mënyrë të përgjithshme, shpesh apelon te pejgamberi alayhiselam me thanit e tija duke thënë kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Secili për juve është përgjegjës dhe secili për juve do të përgjigjet për atë që ka marrë përgjegjësi. Pastaj vazhdon thënia dhe ndër tjera thotë wal imamu ra'in
mesulën a rajjeti, gjithashtu edhe imami është përgjegjës për atë që e ka marrë në kompetencin e ti. Gjithësisht udhëheci është përgjegjës dhe do t'jep llogari para Zotit për atë që e ka marrë në përgjegjësi. Ndërsa mënyrë direkte i shohim disa thanje, disa këshilla të veçanta që shpeshherë u bënte pejgamberi sa në këtë kënd vështrim në aspektin e përgjegjësive, siç është rasti i Ebu Dherrit ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja tërheq vërejtjen dhe i thotë ti jesh i kujdesshëm se marrja e përgjegjësive në këtë botë vërtet është përgjegjësi dhe është llogari, mirë po mund të përfundojë edhe në ditën e gjykimit me nënçmim edhe dëshpërim. Ndërsa në një thanje tjetër që pejgamberi sa më adreson një prej shokëve të tij, i thotë ti jesh i kujdesshëm se nëse përgjegjësia të ipet ty ose posti të ipet ty do të ndihmosh. Faktikisht pra, do të ja dalish që ti realizosh ambicjet edhe synimet në mënyrë pozitive. E nëse ti atë kërkon, është fjala përmes elektoratit ose mënyra tjera, padyshim se nuk do të ketë rezultate efikase. Prandaj ne mendojmë që këto janë disa prej kritereve që e sjell situatën, do thotë në kaos. Nëse faktikisht pra aty gjendet padrejtësia, nuk është mirë menaxhimi apo e merr postën ai i cili nuk është për ta kryer në mënyrë të denj, padyshim që vije situata në këtë gjendje. Andaj ne mendojmë që gjithsesi duhet të nxjerrim mësimet, çdo kush prej neve, qoftë si përgjegjës apo edhe në mënyrë të rëndomt, duhet të nxjerrim mësimin nga ajo që po ndodh, do thotë në lindjen e mesme, se vërtet janë gjëra të cilat po i kushtojnë umetit, janë gjëra që e prek secilin prej neve. Pra, jemi duke folur në shekullin 21 ku faktikisht shkenca dhe teknologjia çdo ditë zhvillohet, neve tani ballafaqohemi ose ato vende të paktën ballafaqohen me një varfëri të skajshme, me probleme prej llojeve të më të ndryshme që faktikisht e kanë pruar gjendën ashtu siç po e shohim. E ne mendojmë, do thotë, e përcjellim një mesazh të përgjithshëm se çdo kush i cili e menaxhon një situatë ose një obligim që ka marrë përsi për ta kryer në mënyrë të tillë, padyshim se kjo do të jetë edhe rezultati final i tij. E po e përmbylli, do të thotë, këtë pyetje me një citat kuranor ku Zoti Xhelaluhu flet në mënyrë direkte sa i përket realitetit të pushtetit. Thot Allah në Kur'an: "Qul illahumma malikal mulk, tu'til mulke men tasha wa tanzi'ul mulke mimmen tasha wa tu'izzu men tasha wa tudhillu men tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Thuaj, o Allah, ti udhëheci absolut, fuqia absolute dhe pushteti absolut është në dorën tënde. Ti i jep pushtetin kujt don dhe e nxjerr pushtetin nga ai që don. Kënd don ti e ngrit dhe kënd don ti e ul. Vërtet në dorën tënde janë të mirat dhe ti je gjithfuqishëm për çdo send. Ju thatë po e përmbylli këtë pyetje, por para prakisht ju informoj që i kemi edhe dy në pyetje tjera, nga cila do doja të marrë një përgjigje nga ju. Ishte kjo që ka rëmbësimi apo jo me gjithë këto ngjarje që po shfillohen atje dhe më pas ta na i përmendeni disa nga hadithet përmes të cilave i dërguari Resulullah sallallahu selam na ka folur për të ardhmen. Ne mendojmë në bazë të citatës që vëzhgojmë, mendojmë se besimi gjithsesi do të jetë në ngritje përderisa shohim do thot progres në ato vende, shohim lëvizje, shohim do thot një zhvillim në atë aspektin, edhe pse në syrin ton janë të dhimbshëm ato që po ndodhin, mirë po këto ngjarje do thot nga këto ngjarje nxjerrim një rezultat pozitiv, shohim se do thot është një zgjim në ato vende në lindjen e mesme, prandaj edhe në këtë kontekst konsideroj se do thot besimi është në ngritje. Ndërsa sa i përket thënieve të pejgamberit aleyhissalam janë më së të shumta që e përshkruan gjendjen faktike që jemi sot edhe që ka ndodhur në të kaluarën, por këtu dua ta theksoj një thënie të veçantë të pejgamberit aleyhissalam që e përshkruan gjendjen e umetit nga koha e tij e deri para afrimit të kataklizmit, faktikisht deri te paraqitja e shenjave të mëdha të kataklizmit të kiametit. Është fjala për një thënie ku faktikisht ishin të buar shokët e pejgamberit alayhiselam dhe debatonin për gjendjen e umetit në të ardhmen. Është fjala debatonin se si do të shkojë gjendja e udhëheqjes në mesin e muslimanëve. Kush do ta marrë pushtetin? Si do ta menaxhojnë pushtetin ose si do të jenë ata të cilët i menaxhojnë këto obligime? Njëri prej shokëve të njëjtë pejgamberit alayhiselam i quajtur me emrin Hudhaife, thot po unë kam dëgjuar nga pejgamberi alayhiselam i cili flet në mënyrë direkte se si të do të vojnë punët sa i përket udhëheqjes në vendet ku jetojnë muslimanët dhe në mënyrë të përgjithshme. Thot ka thënë pejgamberi alayhiselam
se do të qëndroj profetllaku në mesin e juaj, aq sa don Allahu të qëndroj. E pastaj kur don Allahu do të largohet. Pra thon hadithologët, komentatorët e këtij hadithi, se pjesa e parë e këtij hadithi e shënon gjendjen e profetllakut pejgamberit alayhis salam sa ka qenë do thot në mesin e sahabëve. Pastaj thot, do të vije sundim nga sundimtarët e drejtë të cilët do të sundojnë sipas mesazheve hyjnore, sipas porosive profetike të pejgamberit alayhis salam, do të qëndron sot don Zoti me qëndru. Ky lloj sundimi të mesin e juve e pastaj kur don Zoti do ta largon atë për juve. Thon gjithashtu hadithologët se këtu është fjala për sundimin e kalifatëve të drejtë, pikërisht pra për sundimin e katër kalifatëve të drejtë, është fjala për sundimin e Ebu Bekrit, Omerit, Othmanit, Aliut, Allahu qoftë i kënaqur me të. E përshkruan në një hadith tjetër, do thot një koment që e komenton këtë pjesë të hadithit, thot pejgamberi sallam, do të qëndron sundimi drejt në mesin e juve 30 vite. Në një transmetim tjetër 35 vite. Kështu që kur e komentojnë dietarët islam, thonë se fjala është pra pikërisht për sundimin e drejtë të katër xhulefa ar-rashidin ose sundimtarëve të drejtë. Ngase sundimi i Ebubekrit ka qenë 2 vite, i Omerit ka qenë 10 vite, i Othmanit ka qenë 12 vite, kurse i Aliut 6 vite. Që të gjitha bëjnë do të 30 vite, ndërsa sipas transmetimit tjetër 35 vite e fusin në sundimin e Omer bin Abdul Azizit. Allah qoftë i kënaqur me të dhe pas mëshiruar, që faktikisht nuk ka qenë shkputje shumë e lartë në mes tyre. E pastaj thot, vazhdon hadithi, thot pejgamberi sa mas kësaj do të vinë pushtetar udhëheqës, të cilët do të trashëgohen, do të qëndrojnë mesin e juaj sot do të Allahu të qëndrojnë, pastaj Allahu do ta nxjerrat pushtim, do ta largon. Pastaj thot, do të vijnë pushtet mizor, pushtet jo i drejt, do të qëndrojnë në mesin e juaj, sot don Allahu me qëndru, pastaj do ta largoj Allahu atë. Kështu që kur e komentojnë dietarët, hadithologët, edhe këtë pjesë të hadithit thonë se fjala është për kohën tonë, do thot kur do të sundojnë çevëritarët jo të drejt, jo të mirë, e pastaj thot pejgamberi alayhis salam, prap do të kthehet sundimi ose udhëheqja sipas porosive profetike dhe do të qëndron sot don Allahu me qëndru, edhe pasaj thot heshti pejgamberi alayhi salam. Thon komentatorët e hadithit se pjesa e fundit e hadithit shënon kur do të vijë Mehdiu edhe Isa alayhi salam, ku faktikisht prap do të kthehet originaliteti i sundimit. Pra kjo është një hadith gjithë përfshirës i cili i përfshin do thot etapat e zhvillimit të sundimit prej kohës pejgamberit sa në kohën tonë. Pra ajo që po ndodh në kohën tonë nuk është diçka e pakapshme, e panjohur, do thot është vetëm realizimi i këtyre mesazheve. Mirë, Allah ju shpërbleft, është pyetja radhës e cila na vjen nga një teleshikuese tjetër, e cila ju pyet kështu. Thot, a jam fajtore unë pse i kam refuzuar ofertat për fejes, apo thjesht duhet kuptuar si caktimi i Zotit ka qenë pra, dhe duhet kuptuar diçka të natyrshme. Thot, unë bëj dua vazhdimisht për kismet e hajrit dhe shpresoj, por është një pyetje edhe një dilemë që më shoqëron. A thua Zoti e pranon lutjen pa pasur ndonjë sebeb? Vazhdon tutje me këtë gjë. Unë besoj, thot, se Zoti është i madh dhe se ardhmja e çdo kujt është vetëm tek ai. Vetëm, thot, dua ta forcoj besimin tim dhe më shumë të jam më i bindur në lidhje me caktimin e Zotit e të mos kem asnjë pikë dyshimi, sepse më thojnë kismeti është edhe si e lyp, ashtu e gjen. Është një thënie popullore e cilën e ka përdorur kjo. Prandaj thot, dua të di për caktimin se a janë të vërteta këto fjalë që dëgjoj nga çdo njeri dhe shpresoj që kam qenë qartë në këtë pyetje. I them që patjetër ka qenë shumë e qartë, ndërkohë e presim një përgjigje nga ju. Po, gjithsesi. Do thot sipas asaj që shifet, do thot këtu janë dedikuar disa pyetje ose nën pyetje. Un fillimisht po fokusohen në pjesën e parë të pyetjes, ku kemi të bëjmë në një prej shtyllave të besimit. Faktikisht është fjala për besimin në caktimin, në kaderin e Zotit, në caktimin e Zotit Xhelaluhu, që është prej shtyllave të besimit, ku faktikisht, siç edhe kanë përshkruar dietarët islam, kuptimi i kësaj shtylle bën që besimtarit të njihet i qetë, bën që besimtarit të realizojë edhe obligimet të kryej ashtu siç duhet, por edhe të jetojnë në jetë të qetë. Dhe në anën e kundërt, mos kuptimi i drejt, i mirë i kësaj shtylle, bën që njeriu të ndihet i ngushtuar, të ndihet, do thot, i vështërsuar në jetën e tij, edhe nëse është praktikues i islamit. Prandaj dhe mesazhet e përgjithshme të dietarëve islam janë që duhet jemi të kujdesshëm në kuptimin e caktimit të Zotit Xhelaluhu. Prandaj, dhe Zoti Xhelaluhu në mënyrë direkte përshkruan se çdo gjë që ndodh në jetën e kësaj bote është caktim i Zotit. Prandaj kur Allahu e përshkruan këtë në Kur'an, thot: "Ma asabe min musibetin
في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. Thot Allahu, nuk ndodh ndonjë fatkeqësi, qoftë në tokë, qoftë në vetveten e juaj, vetëm se ajo ka ndodhur, do të thotë faktikisht ka ndodhur masi që ne e kemi caktuar, por para se të ndodhë ajo, ju është shënuar ajo. Prandaj nuk është një risi që tani është përgatit dhe i ka ndodhur atij, por kjo është e shënuar më herët. Andaj unë do të isha fokusuar më tepër në këtë çështjen e sebepeve ose shkaqeve që duhet të mirën, se edhe çush e ka potencuar pyetësi, do thotë se a është kjo një çështje që ne i kam lënë mangu sebepet, shkaqet e a pranohet thjesht duaja thotë pa bër sebepet. Po. Gjithsesi do thotë do të kisha kaluar edhe këtu, mbasi ti ceki realitetin e shkaqeve ose sebepeve që duhet të merr çdo musliman, nga se dietarët islam urdhërojnë që çdo musliman duhet të merr sebepet ose jemi të obliguar të marrim shkaqet e pastaj të veprojmë. Mbasi ti marrim shkaqet, i mbështetemi Zotit Xhelaluhu dhe i presim rezultatet, nga se edhe krijimi i shkaqeve, i sebepeve, edhe i rezultateve është në dorën e Allahut. E pastaj presim rezultatet ose frytet. Kështu është rasti, thon dietar islam, sukurse rasti i atij i cili pretendon të ketë familje të shëndosh. Por të patur fëmijë të shëndosh legjitim, duhet kemi martesë legjitime. Mirë po, martesa legjitime nga njëherë dhe nuk sill fryta, do thot faktikisht mund të përfundoj kjo edhe pa fëmi, por ne jemi të obliguar nëse dëshërojmë fëmi, që të martohemi nëse dëshërojmë, do thot, të kemi pasardhës. Sepse kështu e ka definu këtë qështje dhe Zotin në Kuran, si që thot Allahu në Kuran, Lillahi mulku semawati wal ard, Allahut i takon sundimi qejve dhe i tokës, ja khluku ma jesha, a i krijon çka të don, ja hi bolime jesha u inatha, kuj të don i jep vetën femra, u jehi bolime isha u dhukur, kuj dën i jep vetë meshkuj, au ju zëvi gjumë dhukranën u inatha, e kuj të dën i jep, dë thët, bineq, ose jep, dë thët, prej lojt të meshkujve, vetëm prej lojt të meshkujve, kuj dën i jep, vetëm prej lojt të femrave, u jehi gjallime isha u akime, e kënd të dën e len steril, dë thët, pa fmi. Pra, nga këtë citat, nën kuptojmë që neve duhet i marmi shkashet para prake nëse duhem fmi, pra të martohemi. Mirë po martesa, ndodhë që ka njëherë të përfundon dhe thotë edhe pa fëmi. Kështu që mënyrë të përgjithshme dietarët islam ndalojnë që mos të mirën shkaqet nëse duam që të realizojmë dhe thotë kërkesat tona, para të arsye dhe ka qenë traditë e pejgamberit a.s. që i përkundra e saj që ka qenë pejgamberi Allahu dhe i mbrojtur, i ka marë preventivat ose shkaqet para prake, sukur që është për shembull në rastin e luftës, është përgatit edhe me prazmore, është vesh për luftë, po edhe në rastet e rëndomta, do thotë, në rastun e kërkimit të pasurisë ka dalë në treg, edhe do thotë ka punu. Gjë që jep me kuptues se për të pasur duhet të lëvizmë se të punojmë, që është do thotë një shkak paraprak. Shohim edhe nën tjetër, në kohën e Omerit ka ndodhur një rast, ka ardhur një delegacion prej Jemenit, disa haxhinjë, edhe kishte ndëgjuar Omeri se ata nuk kanë marrë kurfar përgatitje me veti. Jo vetëm kaç, por kishte ndëgjuar që ju kanë mbështet Allahut. Ne do ta kryjm haxhin pa kurfar furnizimi. Omeri radhiyallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me te, i takon dhe i pyet se si keni ardhur, thon kemi ardhur kështu duke ju mbështet Allahut dhe nuk kemi nevojë për diçka tjetër. Omeri radhiyallahu anhu i çarton dhe u thot se ju nuk ju keni mbështet Allahut. Ju faktikisht jeni duke shkatruar një ligj prej ligjeve të Zotit. Një herë duhet ta hidhni farën e pastaj ti kërkoni rendimentet. Pra, kjo është sa i përket çështjes të marrjes së shkaqeve për imi të obliguar, ndërsa sa i përket realitetit të duas sa e pranon Zoti lutjen pa ndonjë shkak, padyshim se ne jemi të thirrur që e ta lutni Zotin. Dhe kështu ka kërkuar Zoti Xhelaluhu, ud'uni estajib lakum, ju lutni mua, unë u përgjigjem juve. Pra, e jona është ta lutni Zotin Xhelaluhu, mirë po edhe mbas të pyetjes nën kuptohet se faktikisht përderisa e ka një dert, e ka një hall, e ka një gjendje të tillë, kjo është do të thotë është një shkak në veti, edhe pse në mënyrë të përgjithshme neve jo vetëm për këtë, por edhe për gjëra të tjera e lutni Zotin Xhelaluhu, nga se Allahu ka treguar, ka dëshmuar se është afër neve. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib, nëse ti o Muhammed pyesin rrobat e mi për mua, tregoj që un jam afër juve. Ka thënë dietarët islam, pra Allahu e shpreh afërsinë për shkak që është interesuar ti pranoj lutjet tona që ja drejtojmë Zotit Xhelaluhu. Gjithsesi që duhet
adresimi lutjeve është një art në veti. Duhet të përzgjedhemi edhe kohënat kur pranohen lutjet, edhe mënyrat e kërkimit të lutjes, këto janë dhënë tema në veti që do thotë duhet jemi të përkushtuar se ndodh që njeriu, ndodh që muslimani e lut Zotin Xhelel Xhelalu edhe nganjëherë nuk shef, do thotë rezultate, ose për shkakun që nuk ka qenë i sinqert në lutje, ose nuk i ka marrë preventivat e duhura, faktikisht nuk ka qenë kohë pranimit të lutjeve që është shumë e rëndësishme të dihet, sikur ç'është fakti në mes ezanit dhe ikametit, ose kur jemi në namaz, ose fjala për vendet ku pranohen lutjet, ose kur jemi në sejdë, ose para iftarit, ose kur njeriu është i smuar, ose kur bie shije bore të ngjashme. Këto janë disa për, do thot, vendeve ose në çabë kur jemi në tavaf që pranohen lutjet. Po ndodh që edhe të shfrytëzohen këto sebe ose këto shkaqe, edhe nuk gjejmë përgjigje. Do thot, kjo këtë jep me kuptuar që përgjigja në lutje nga ana e Zotit Xhelel Xhelal, thon dietar të Islam, është prej llojeve të ndryshme. Një prej llojeve është ndodh që Zoti ja pranon lutjen dikujt aty për aty. Edhe shohim hasim në gjendje të tilla. Kemi lloje tjera ku lutet njeriu dhe nuk i përgjigjet lutja, faktikisht i shtyhet për më vonë. Ky është lloji i dytë dhe lloji i tretë është ndodh që muslimani e lut Allahun dhe Allahu ja vënon përgjigjen për në botën tjetër. Pra këtu janë tre kategori të përgjigjes në lutje, prandaj edhe preferencat e pejgamberit sa më që mos të nxitojmë në përgjigje, se ndodh që përgjigja prej anës së Zotit Xhelel Xhelal dhe padyshim është, do thotë, në vullnetin e Zotit dhe është, do thotë, si do është në interesin ton. Po, patjetër. Allah ju shpërbleft, tash pyetja radhës nga një tërshikues i cili ju pyet. Kështu, thotë, si është arritur, ju lutem, thotë, më tregoni të ruan hadithet dhe si janë përcjellur ato gjenerat pas gjenerate. Mund të na shpjegoni pak më gjerësisht? Po. Gjithsesi, për t'ju qasur kësaj pyetje, duhet të kalojmë në disa etapa, se faktikisht edhe rrugja e hadithit, edhe përcjellja e haditheve ka kaluar nëpër etapa të ndryshme derisa, do thotë, është formuluar dhe të shiqojmë se në çfarë mënyrë është rritur, si është përcjell deri në ditët e sotme, që vërtet është një lami mahnitse, është një punë shumë e madhe që është bë edhe në gjeratat e kaluara, por të shohim edhe sot prej dietarëve, do thotë, kalosian të cilët japin një mund jashtëzakonisht të madh. Gjithsesi duhet të qasmi në mënyrë të përgjithshme ta përshkruajmë edhe gjendjen e hadithit si ka qenë në kohën e pejgamberit alayhi salam. Siç të edhim, do thotë, në kohën e pejgamberit alayhi salam, sahabët kanë qenë shumë të interesuar që ta e përcjellin pejgamberin alayhi salam. Pra, qoftë nga fjala, qoftë nga veprimi, qoftë nga pëlqimi i tyre, dhe në bazë të asaj që e shifnin në praktikën e tij, edhe demonstronin praktikisht edhe sahabët, do thotë, e ushtronin në jetën e tyre të përditshme. Kështu që do të kisha thënë se rujtja e haditheve ka kaluar në disa etapa. Fillimisht do ta përshkruaj etapën e sahabëve, se si ka qenë gjendja e hadithit në etapën e bashkëqasve të pejgamberit alayhis salam, si e kanë ruajtur ata hadithin e pejgamberit alayhis salam dhe si e kanë përcjell. Do thotë, janë disa kritere që i kanë ndihmuar për ta ruajtur hadithin dhe për ta përcjell. Ndër këto kritere është pra jetësimi i tyre, do thotë, në jetën e pejgamberit alayhis salam, nga praktika e tij, faktikisht siç thash më herët, ashtu siç e kanë dëgjuar dhe siç e kanë vërejt, si ka e kanë praktikuar në jetën e tyre. Forma tjetër është ku faktikisht hadithet të cilat i kanë dëgjuar nga pejgamberi sa kanë qenë shumë koroz që të mësojnë ato, të memorizojnë, faktikisht të mësojnë përmendsh edhe t'u përcjellin të tjerëve. Këtu shohim, do thotë, një ndryshim se në fillim të Islamit ka qenë një preferencë e ndalimit, do thotë, që të shënohen hadithet, para të arsye dhe janë vetë mjaftu me e mësimin përmendsh të haditheve të pejgamberit alayhis salam, siç transmetohet, do thot Ebu Said al-Khudairi, transmeton Allah qoftë i kënaqur me të, thotë se pejgamberi sa sa në fillim thoshte la taktubu anni, mos shënoni asgjë prej meje, atë që ndëgjoni prej meje, wa hadithu anni wala haraj, ndërsa folni sa i përket anës time ose për mua dhe nuk keni kurfar ndalese. Wa man kadhaba alayhi mutaammidan falyatabawa maq'adahu min an-nar, ndërsa ai i cili përgënjeshtron mbi mua, le ta përgatit një ulse prej zjarrit të xhehenamit. Pra fillimi ishte se ishin të ndaluar të shkruajn diçka nga goja pejgamberit alayhis salam me qëllim që mos të vijë deri te një koklavitje ose mos të vijë deri te
përzirja e citateve kuranore me fjalët e pejgamberit alayhiselam, nga se po njëtin kohë edhe zbrit te Kurani edhe flit te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e nga frika që mos vije deri te koklavitja e këtyre ligjeve, argumenteve ose përzierjen mes tyre, do thot në fillim pejgamberi alayhiselam u pat ndaluar që ti shkruajnë diçka nga goja e pejgamberit alayhiselam. E më vonë vije urdhri për lejim. Këtë e përshkruan Abdullah ibn Amr ibn Asi, Allahu qoftë i kënaqur me te, i cili thot se unë shënoja shkruaj çdo gjë që e ndëgjoj nga pejgamberi alayhiselam. Mirpo Qurayshët një ditë më thanë që ti çdo gjë që po e ndëgjon nga pejgamberi alayhiselam po e shënon. Kurse dihet se pejgamberi alayhiselam është njëri sikur se ne, flet kur është i zemëruar, por edhe flet kur është i gëzuar në gjendje normale. Dhe thot unë heshta, unë dala dhe nuk shkruaja më. Derisa ja prezantova pejgamberit alayhiselam këtë ngjarje, e pejgamberi alayhiselam e drejtoi gishtin e tij, ka gjuha e tij dhe tha: "Pasha atë që shpirti im është në dorën e tij, nuk del nga goja ime pas asaj që është e vërtetë. Shkruaj." Do thotë vazhdo që të shkruaj, edhe thot Abdullah ibn Amr ibn Asi, unë vazhdova që të shkruaj. Kështu që në kohën e pejgamberit alayhiselam kështu është rrit hadithi pejgamberit alayhiselam. Mbas të veprimit, mbas të mësimit përmendsh, të memorizimit, kurse shkruajtja ka qenë shumë minimale, shumë e vogël, por atë arsye gjejmë vetëm disa fletushka në kohën e pejgamberit alayhiselam që janë shkruar disa hadithe, sikur që është rasti për sahifetu sadika, fletushka e vërtetë që e ka shkruajt Abdullah ibn Amr ibn Asi, e që pastaj ka trashëgu nipi i tij Amr ibn Shuaibi, i gjejmë fletushkat e Aliut radhiyallahu anhu që i kishte shënuar disa ngjarje, por i gjejmë disa letra të tjera ose mesazhe të përgjithshme që ua kishte dedikuar pejgamberi alayhiselam udhëheqësve të asaj kohe për t'i ftuar në Islam. Kjo do të thotë është në mënyrë të përgjithshme gjendja në kohën e pejgamberit alayhiselam, pastaj vije etapa e dytë, do thotë gjendja dhe rrujtja hadithit në kohën e tabiinve ose gjenatës së dytë ose bashkazve të pejgamberit alayhiselam, ata që i kanë shoqëruar sahabët. Në këtë kohë faktikisht nuk gjejmë ndonjë grumbullim gjithashtu të hadithit edhe në kohën e tabiinve ose gjenatës së dytë, për faktin se ende nuk kishte përfunduar gjendja e grumbullimit të Kur'anit dhe shënimit të tij, prandaj sahabët e mëdhenjë mbas vdekjes pejgamberit alayhiselam janë fokusuar në grumbullimin e Kur'anit dhe tubimin. Kështu që përderisa ende nuk kishte përfunduar gjendja e Kur'anit, edhe në kohën e tabinëve nuk gjejmë ndonjë grumbullim të veçantë të haditheve, me përjashtim kur vije koha Omer bin Abdulazizit, Allahu e mëshiroft, kur e ka marrë pushtetin e musliman vitin 99 hijri, i jep disa sinjale për grumbullimin dhe rrujtjen e haditheve. Nga frika thot, kështu i është drejtu një Muhammed bin Muslim bin Shihab e Zuhri, i cili ka vdek në vitin 124 hijri, thot, Omer bin Abdulazizi i dha disa mesajë, disa sinjale që të fillohet të grumbullohet hadithi nga frika se po vdesin djetarët, edhe ndodhë që shkon diçka nga e që e ruin ata në gjoksat të tyre nga fjartë të pengamberit alayhiselam. Dhe kështu fillan të grumbullohet. Pra, Zuhriju është i pari i cili fillan dhe thot të grumbulloj në disa tekste fjartë të pengamberit alayhiselam, e pastaj vije shekulli 3 hijri, që faktikisht konsiderohet shekulli artë. Jo vetëm për lamit të shkencës së hadithit, mirë po për gjitha lamit, për gjitha shkencat të tjera fetare, do thotë në këtë shekull jenë definuar shumë çka, ose jenë përpiluar edhe libra islame, e në veçanti edhe është radhitur dhe është përpunuar bukur mirë edhe landa ose hadithet e pejgamberit alayhiselam. E këtu do t'i kisha cek disa ngjarje që ka ndodhur nga se prej shekullit të tretë e tutje, fillën faktikisht rrujtja hadithit pejgamberit alayhiselam në mënyrë direkte edhe përmes librave, dhe fillon pasaj edhe klasifikimi i haditheve të pejgamberit alayhiselam. Kështu që disa prej këtyre dietarëve të mëdhenj, të cilët kishin trashëguar prej tabiinëve ose tabiinët prej sahabëve thonit pejgamberit alayhiselam, fillojnë të grumbullojnë ato nëpër libra të ndryshme. E prej këtyre librave të para që kanë filluar janë librat që ngjuan hadithit në gjuhën e kësaj shkencë, quhen librat e musnedeve, që faktikisht dietarët e mëdhenj i kanë tubuar të gjitha hadithet e pejgamberit alayhiselam në emër të sahabijut, duke mos i klasifikuar ato në tema. Si për shembull, i kanë marr hadithet e Abu Hurairës radhiyallahu anhu, edhe i kanë tubuar në një vend të sahabëve tjerë kështu me radhë. Mas këtyre vin pastaj koleksionet e sakta, sikur që është koleksioni Imam Buhariut edhe i Muslimit, ku kanë definuar vetëm hadithet të vërteta,
Kjo është lloji i dytë, pastaj vijnë edhe sunenet apo faktikisht librat e hadithit që i kanë radhitur hadithet në bazë të temave. Faktikisht në bazë të hadithit që është thënë ka radhit edhe në temë. Për shembull, hadithet që flasin për abdesin në temat e abdesit, hadithet e namazit në temat e namazit e kështu me radhë. Unë do të isha fokusuar vetëm në kohën e definimit të hadithit për në shekullin e 3 të kanë fjalën se si i ka grumbulluar hadithet Imam Buhariu. Për faktin se siç e dihet që koleksioni Imam Buhariut është libri më i sakt mas Kur'anit. Prandaj do t'ja kshalla një shkëndiz ndriçuese formës së grumbullimit të hadithit, edhe pse është shujt me këtë emën, edhe kriteret që i ka pasur Imam Buhariu për të pasur vërtet shekulli 3 Hijri, ka qenë vërtet shekulli i art i rujtjes dhe grumbullimit të hadithit. Imam Buhariu ka lindë vitin 194 Hijri, i cili faktikisht që nga mosha 10 vjeçare është marrë me rujtjen e haditheve. Dhe thuhet që më tepër se 16 vite ka ecë, ka studiu, ka kërku hadithi deri sa është grumbullu, do thot koleksioni ti sakt, dhe si që pohon e dhaj, se në këtë koleksion nuk kam fut hadith, nuk kam shkru hadith, pa u pastru dhe pa i falë dy rekate. Që e me kuptu, do thot vërtet, seriozitetin e punës e ti, e që përkushtimin e ti, kun koleksioni ti janë vendos mbi 7000 hadithe, e thuhet se 600.000 të tëra të grumbulluara, në mesin e tyre 600.000-ve i ka përzgjedh vetëm 7.000 e ca hadithe të sakta që i ka futur, që jep me kuptu se vërtet ka patur kritere shumë rigoroze. Imam Buhariu, që jep me kuptu se vërtet janë përkushtu mjaft për të rujtur hadithin e pejgamberit alajhissalam, në mesin e këtyre kritere që i ka pas Imam Buhariu është se ja ka kurzuar transmetusit që ai ta e ketë jetësuar atë që po e merë hadithin prej tina. Faktikisht, ta e ketë pa edhe ta e ketë ndëgju prej tina, pasaj transmitusit të ke qenë shumë i sakt, shumë i dishëm, shumë i besushëm, tjetë i vëmendshëm, tjetë që të mërëmërizoj mjaft hadithe, tjetë dhe më thonë me një kapacitet edhe dijes por edhe të besimit fetar. I ka pas për disa kriteret veçanta që i kanë ndihmu, do thot që faktikisht edhe të vijë përfundimi i koleksionit të ti në këtë njërë që tjetë koleksioni i haditheve të sakta. Kështu edhe në këtë shekull përveç tjerash vijë edhe deri te klasifikimi i haditheve, do thot forma e hadithit, do të hadithit çka hadithet e sakta, hadithet jo të sakta, hadithet që punohet me to, hadithet që nuk punohet me to e kështu me radhë, dhe shfaqen në këtë kohë fillon të paraqiten në skenë edhe librat që kanë të bëjnë me kriteret rreth klasifikimit të haditheve. Edhe në shekullin e 4, edhe në shekullin e 5 Hijri vazhdon i njëjti tempull, do thot për të punuar në këtë fush për të rujtur hadithet e pejgamberit alajhissalam. Prej shekullit 5 deri në shekullin 9 kemi një shkputje për shkak të ngjarjeve të asoj kohe që kanë ndodhur, do thot, në vendet, po them kushtimisht në lindjen e mesme dhe në shtetet islame për shkak të problemeve të mëdha, është, do thot, pauzuar një kohë, edhe prap ka vazhduar, do thot, ritmi i rujtjes së haditheve të pejgamberit alajhissalam përmes shkrimeve, përmes mësimit e kështu me radhë, e që dua ta them edhe këtë përfundimisht se edhe në kohën tonë të sotme kemi dietar kalosian të mëdhenjë, edhe prej shqiptarëve të cilët jenë përkushtuar në këtë lami, siç e kemi Abdulkadir Arnautin, Allahu e pasmëshiru, Hoxhën Nasudin Albani, Allahu e pasmëshiru, pastaj kemi Hoxhën që ende është gjallë, Shuaib Arnauti, Allahu qoftë i kënaqur me punën e tij dhe shpërblyft për mundin dhe sakrificën e tij. Pra këta janë disa prej atyre të cilët faktikisht kanë dhënë dhe vazhdojnë të japin kontribut në rujtjen dhe përcjelljen e haditheve të pejgamberit alayhis salam. Allah ju shpërbleft, Hoxhën, i kemi edhe disa pyetje, por me kaq po e përmbyllim pjesën e parë të këtij emisioni, sigurisht të rikthehemi pas një shkurtje të shkurtër për të marrë përgjigje edhe në pyetjet e radhës. Të nderuar televizionistë, dua t'ju falenderoj që vazhdoni të shoqëroheni edhe me temën e emisionit duke kërkuar përgjigjen, siç edhe e kuptuat, do të ndahemi për pak çaste. Ju vazhdoni edhe me temën shoqërimin me emisionin duke kërkuar përgjigje. Rikthehemi pas pak.
Assalamu alaikum të ndëruar të lishkuas, rikthehemi këtu për të vazhduar pjesën e dytë të këtij takimi. Me mua në studio, siç edhe keni kuptuar, është hoxha jonë i nderuar Sadat Rustemi, i cili vazhdon t'ju përgjigjet pyetjeve tuaja. Ndërkohë që pyetja radhës për pjesën e dytë të këtij takimi është kjo. Thot një të lishkuas, ju lutem më shqaroni pse ose nëse gjuha arabe është obliguar për muslimanët që kanë mundësi ta mësojnë. Ju lutem thot më jepni një përgjigje. Po, po. Sa e përket gjuhës arabe, do thëtë mendimet e dietarëve islam janë se mësimi gjuhës arabe nuk është i obliguar për masën e përgjithshme. Aja për çfarë flasin dietarët islam sa e përket obligueshmërisë është kërkuesi i diturive fetare. Faktikisht për te është një kriter më i veçantë, ndërsa në mënyrë të përgjithshme nuk e konsiderojnë të obligueshme. Mirpo mos obligimi mësuesit të gjuhës arabe nuk e zbeh rëndësinë e mësuesit së saj. Prandaj dhe duhet desha ta bëj këtu një mesazh të përgjithshëm që duhet jemi të kujdesshëm edhe të vëmendshëm se mësimi i gjuhës arabe na lidh neve me shumë çka në jetën tonë të përditshme, qoftë në aspektin fetar, qoftë në aspektin jetësor, aq më tepër që kemi të bëjmë me një popull mbi 422 milion arabofols. Prandaj dhe vërtet është një bagazh i madh i dijes që nëse i qasemi, padyshim se do të kemi edhe begati të shumta. Mirë, po ajo çfarë desha të fokusoj në on është se na lidh në mënyrë direkte mësimi i gjuhës arabe me aspektin fetar, që don të thotë se fillimisht nuk ka mundësi ta e shijojmë knetësinë e leximit dhe të kuptimit të Kuranit pa gjuhën arabe. Para dhe Allahu në Kuran deklarativisht ka thonë inna enzelnahu Kur'anen arabien leallekum ta akilun. Në vërtet e kemi zbrit Kur'anin në gjuhën arabe me pretendens, me qëllim që ju ta e kuptoni ate. Gjyë që jep me kuptu se zbritja Kur'anit në gjuhën arabe për ta e kuptu ate dhe për të thelu, për të nëzirë mësime, për të jetësuar sa ma mirë, do të njifet gjuha arabe. Prandaj pra, do të që muslimani tjeti vëmendshëm të investoj në këtë kapital të madh. Ashtu qysh po investohen edhe në do thot drejtime ose në gjuhë të tjera që padyshim se nuk mungon edhe dobija e tyre, qoftë gjuha angleze, gjuha gjermane ose gjuhë të tjera, pra duhet jemi të vëmendshëm të investojmë edhe në gjuhën arabe, nga se na lidh, edhe nga e përditshme e anës fetare, mirë po edhe nga aspekte tjera jetësore, nga se kemi të bëjmë me një kulturë shumë të madhe, me një kulturë shumë të hershme, me një bagazh të dijeve të mëdha që faktikisht është mirë që mos ta injorojmë muslimanin këtë. Dalim të pyetja radhës, është kjo që lidhet thuajse me gjuhën arabe, ka të bëjë me memorizimin e Kuranit, thotë, a është obligim për besimtarët apo jo që të memorizojnë qoftë edhe një pjesë të vogël të Kuranit? Dietarët islam gjithashtu edhe në këtë aspekt thonë që në mënyrë të përgjithshme mësimi i tur Kuranit nuk është i detyrueshëm. Mësimi i tur Kuranit nuk është i detyrueshëm, mirë po jemi të detyruar gjithsesi që të mësojmë disa pjesë, disa kapitina që faktikisht jemi të kurzuar në falin e namazit përmes tyre, sikur që është Fatihaja, Elhami. Gjithashtu do të kisha thënë përgjigjen ashtu siç thash atë për gjuhën arabe, do të mos obligimi i memorizimit të tërë të Kuranit, do të nuk e zbeh përgjithësinë e vlerës së memorizimit ose të mësimit të pjesëve, një pjesë të madhe të Kuranit ose edhe të vetë leximit. Prandaj, përderisa kanë ardhur argumente të shumta, un do ta kisha nda këtë realitet në tri pjesë, faktikisht dobinë e memorizimit të Kuranit dhe të leximit të tij, edhe në jetën e përditshme, edhe nikosisht shoqërimin e Kuranit me ne, edhe në etapën e dytë të jetës në Vorreza, dhe në anën tjetër vlera dhe rëndësia dhe dobia e Kuranit edhe në botën tjetër. Përderisa janë thënë thani të shumta nga gjuha pejgamberit alayhisalam këtë aspekt, gjithsesi mendoj që duhet muslimani të jetë i vëmendshëm edhe këtu dhe të jetë i kujdesshëm mos të ikë kjo mirësi e madhe. Nga se shohim në jetën tonë të përditshme që është lënë pothuajse pas dore mësimi i Kuranit në mënyrë të përgjithshme, aq më tepër po them memorizimi që ka qenë vërtet një punë e madhe e gjeneratave të hershme. Edhe në vendin tonë, edhe në vendet islame janë përkushtuar që faktikisht tua memorizojnë fëmijëve të tyre qysh në vegjëli, gjithsesi vet po edhe fëmijëve të tyre, e që shohim se në kohën tonë është një çelim, do thotë i bukur i madh në këtë drejtim, e që faktikisht kjo pastaj sjell edhe defekte të mëdha. Gjithsesi memorizimi i Kuranit është një anë shumë profitabile, shumë e dobishme, edhe nga aspekti do thotë i adhurimit, edhe nga aspekti i besimit, por edhe nga përditshmja,
se si që është thonë, do thot, në faktet e shumëta, do thot, sociologjike, pedagogjike, mësimi, memorizimi Kuranit, pasaj në zonësit fëmijët, i ndihmon edhe njëtën e përdeqme të memorizimit e të gjërave të tjera ose të mësimit. Mirë po në do të ndalë në këtu për dëbit e ledzimit edhe të memorizimit Kuranit njëtën e përdeqme, si që thash, është vërtit një epidemi që bukur është lanë mazdore, e duke pas parasysh argumentet shumëta që vinë nga gjuha pejgamberit alayhiselam, siç thot kur flet mbi klasifikimin e shoqërisë, thot pejgamberi alayhiselam, khayrukum men ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Nëse duam ta dim se ku e kemi ne pozicionin, ku e kemi ne vendin, thot pejgamberi alayhiselam, më i miri për ju është ai i cili ja mëson vetvetes Kur'anin dhe ja mëson të tjerëve. Pra, kjo pyetje na parashtron të gjithë neve se ku e kemi vendin në fe, po varet se sa japim kontribut në këtë aspekt. Në anën tjetër pejgamberi sa i përket memorizimit thot, ai i cili në gjoksin e tij nuk ka asgjë nga Kur'ani, faktikisht nga dija e Kur'anit, vërtet është sikurse një shtëpi e dëmuluar. Dërsa në një citat tjetër kuranor, Allahu Xhelel Xhelalu ku flet se ai i cili ju ka qas leximit dhe mësimit të Kuranit, vërtet ju ka qas një tregtie e cila nuk dështon asnjëherë. Thot Allahu në Kuran, innal ladhina yatluna kitaballahi wa qamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniatan yarjun tijaratan lan tabur. Vërtet ata të cilët e lexojnë librin e Allahut, e falin namazin, apin nga ajo që ju kemi dhënë ne prej pasurisë, haptas dhe mshefurezi, vërtet ju kanë qasë një tregti e cila nuk dështon asnjëherë. Gjithsesi duhet ta dimë edhe këtë që zemra e njeriu nuk qetësohet ndryshe pas me lexim të Kuranit dhe mësimin e tij. Se Allahu kështu është shpreh në Kuran, thot Allahu në Kuran, "Elladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub." Vërtet sa u përket besimtarëve, zemrat e tyre u qetësohen me lexim të Kuranit. Dinë mirë se zemra nuk qetësohet ndryshe pas duke përmend Allahun, pra pas duke e lexuar librin e Allahut. Ndërsa sa i përket përcjelljes dhe dobive të leximit dhe memorizimit të Kuranit, edhe në etapën e dytë të jetës, siç e theksova, është fjala se edhe në vorreza kemi dobi të madhe nga Kurani, siç dhe dim se ka thënë pejgamberi alayhiselam hadithe të ndryshme se Kurani do ta shoqërojë njeriu edhe në vorreza. Por është thënë një hadith në mënyrë direkte, pejgamberi sa më ka thënë suretu te barek, kaptina te barek e mbron njeriu nga ndëshkimi, nga dënimi në vorreza. Pra që jemi kuptuar se vërtet duhet jemi të kujdesshëm. Ndërsa sa i përket në botën tjetër, argumentet janë më së të shumta që flasin mbi vlerën dhe rëndësinë e leximit të Kuranit dhe mësimit apo memorizimit të tij, siç thot pejgamberi sa lexoni sa më shumë Kur'an se ai do të ndërmjetësoj për ju në ditën e gjykimit. Ndërsa në një hadith tjetër ka thënë pejgamberi alayhis salam, i thuhet robit në ditën e gjykimit, fillo dhe lexo Kur'an, pra ata që ke memorizuar, se vendi yt do të jetë pikërisht aty ku do të ndalet leximi yt. I thot, lexo dhe ngritu, lexo dhe ngritu, aty ku të ndalesh aty do të jetë vendi yt. Vërtet kjo thënie është thënie që do ti prek ndjenjat e secilit prej neve që duhet jemi të kujdesshëm të investojmë pranë lexim dhe në memorizim se dobija pra është e gjithanshme. Mir Hoxha, Allah ju shpërbleft të përmbylljet e këtij emisioni, përgjigjemi edhe pyetjes së fundit dhe kjo është pyetja, thotë një teleshikuese, selamu alejkum fillimisht dhe ju lutem të më tregoni ku duhet ta mbajmë shikimin kur jemi në ruku duke falur namaz. Po. Siç është përshkruar, do thotë thënjet pejgamberit alayhis salam e ka përshkruar çdo pjesë prej pjesëve të namazit, është përshkruar që forma më e parafort, do thotë, e qëndrimit në ruku apo e shikimit është, do thotë, vendi i sejdës. Pra kur muslimani namazliu është duke fal namaz, pra shikimi i tij duhet të jetë në vendin ku e bën sejdën, e është folur lidhur me këtë që kjo është më e parafort që faktikisht të jetë më e qetë për atë që fal namazin apo faktikisht jetë më i disiplinuar me rregullat e namazit, pra kjo është forma më e parafort që vendi i shikimit të jetë vendi ku bën sejdë. Mirë, Allah ju shpërblef, tani ne do të ndahemi, inshallah lem takim për një emision tjetër. Faleminderit shumë. Të ndëruar të rishikues, këtu do të ndahemi, bashkë takohemi javën që do të vjen. Deri atëherë unë ju lënë për kujdeset e Allahut, bashkë miru takofshim. Selamu alaikum.